Ademi edhe Miradia na kanë përcjellë situatën çdo ditë. Adem Ahmeti dhe Miradije Sadiku, teknik medicinal. Deri me, nuk e di datën, so ka qenë, vallai, ka qenë i 12, i 13, dola në mal, morën në mëqitën në mal, se mo, si rrezik i ofanziva, si rrezik se veç ish shkru marrëveshja, po fshati ish pikë strategjike për Serbi që rrethun të gjitha anët, se u tërheqin forcat prej Skenderaj, sto krejt vishin në drejtim, edhe duke më shku për Zubin Potok këtu, edhe duke më e rujshin këtë pikë shumë, shumë e përforcun këtë vend, pikë nga frika, se bisulman dikush. Në çdo, kur dola në mal, ish më e lehtë me najtë, se kish njerëz që komunikojsha me ta gjatë gjithë ditës, ish më e lehtë. Kaloj ke koha ma lehtë, se harrova me të cek, se në blloka kur isha gjatë ditës nuk i kërkush më vizitu, nuk, kur nuk e disha sa po ecë koha, numrojsha. Dhe në numrojsha deri në 6000, ato një pjestojsha me ditë sa minuta shkun apo sa orë u bë. Ajo ka qenë një periudhë pak më e vështirë, po besoj që e kam të i kalu. Masi e morëm lajmin që veç u kry lufta.